Jemi gati për të gatuar kabunin me shefandin. Që do bëjmë, si fillon procesi kabunis, kemi mish këtu për mëngëlsirë. Atëherë, procesi kabunis është që shafa dashit. Kjo shafë dashi? Po, pa shafën e dashit nuk... Ska kabunin? Jo. Atëherë, zhim shafën e dashit, që ne kemi përgatitur që kemi zhjo. Okej. Dhe kemi lëngu të që kemi zhjo. Hedhim gjarpin. Sa gram është këtu? Tu është 250 gram. 250 gram gjarë. Pastrojmë qik Më në fund, momenti imi preferuar, shtohen rrush dhe ara. E përësia? Pra në kjo është bërë shumë të këtë. Ta shtë shtojmë shëqerën? Tani është momenti i shëqerit. Sa gram shëqer janë këtu? Tu kemi 3 kilo. 3 kilogram shëqer. Për të bërë kabunin ëmbëlsirë më në fund. Jam, të më ndimosh ti se... Përzim dhe sa të trajtë shëqeri. Pas ta kje do zi edhe gjusore të qërgore në vonë. Që të karamelizohet. Atëherë, shëqeri në tretë. Edhe e lejmë që të zi akoma. Edhe për 25 minuta, apo jo? Po. Në fund fare, para përfundimit, dhe i hedhim të dyja. Kjo është karafil, kjo është kanel. Pas i hedhim to, kabunia karamelizohet. Kabunia është një nga ëmbëlsirat më tradicionale që është më konsumueshme këtu gjëna. Po më duket ngjallë edhe shumë kuriozitet, se ëmbëlsirë me mish... Po, pastaj edhe turistët që vinë të lokalin ton, i bënë çudi kabunia, sepse është një ëmbëlsirë me mish edhe është çuditshme. Edhe shija është shumë e mirë, po që... E ndjenë gjithësësi prezentë të një mishë. E ndjenë që është të to.